Burg pa fat ka caktuar gjukata e shkallës së parë në Durrës për 6 efektivë të policisë së kufirit, të cilit merrnin rishfete nga 5 deri në 100 euro për kalimin e personave që kishin dalesa në zonën Schengen. Të akuzuarit janë inspektorët Kalosh Sula, Luan Çelaj, Marcel Faruku, Naim Kadrimi, Izamedin Vranezi, Eduard Matmuja, të moshave 30 deri në 60 vjeç. Sipas organit të akuzës, efektivët e policisë së kufirit lejonin hyrje-dalje të shtetasve të cilët kishin dalesa për udhëtim në zonën Schengen në këmbim të vlerave monetare, ndërsa në disa raste është zbuluar se kanë lejuar kalimin dhe për persona të shpallur në kërkim nga organet e drejtësisë apo të automjeteve që nuk i nënshtroheshin regjimit doganor. Të gjitha këto sipas organit të akuzës janë të provuara me fakte, duke kërkuar masën e sigurimit personal arrest me burg. Avokatët mbrojtës mësohet se kërkuan një masë më të lehtë, siç është detyrim paraqitje, pasi personat e arrestuar sipas tyre nuk përbënin rrezikshmëri për komunitetin. Pasi dëgjoi palët, trupi gjykues vendosi të lërë në fuqi kërkesën e prokurorisë, duke dhënë burg pa fat për 6 efektivët e policisë kufitare. Mbi ta rëndon akuza korrupsion dhe shpërdorim detyre, ndërsa paralel me to nisi procedimi në gjendje të lirë edhe për 20 shtetas të tjerë. Ndaj këtyre të fundit janë ngritur akuza për veprat penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorim detyre.